Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shpreh se tarifa 4 herë më e lartë për mbi 800 kW për orë është tatim i jashtëzakonshëm mbi konsumatorët. Ai thotë se çmimi është diktuar nga vjedhjet e Ramës. Ai po zbraz digat, po azgjeson kaskadën në mënyrë që të thotë shqiptarve se tani koston e prodhimit nuk e kam 0,9 lek, por koston e kam 390 lek. Dhe unë do rrisë çmimin, por e garantoj që Shqipëria do të derdhet e tëra në rrugë dhe do t'i japë atë që meriton. Enti Rregullatori i Energjisë njoftoi dje se duke nisur nga data 1 nëntor, do të hyjë në fuqi zbatimi i çmimit të rritur të energjisë elektrike. Për të gjithë abonentët familjar që konsumojnë mbi këtë nivel, çmimi i parashikuar është ai prej 50.4 lekësh për çdo kilovat orë, disa herë më i lartë se tarifa bazë aktuale prej 11.4 lekësh.